Me së rejshtave. Me së rejshtave. Për prindrit e mirë. Ata që gabojnë. Ata që pyesin. Ata që dështojnë. Me së rejshtave. Prindrit dhe fëmijët. Për një rrugëtim të shëndetshëm. Me së rejshtave. Nga Kozeta Hoxha dhe Anjira Sulcarova. Ideja Valbona Sulce. Krye redaktore Ermenita Stafa. Mesra i shtave. Mesra i shtave. Prallat janë kajtë rëndësishme më shumë se sa për thelbin që ato ka për marrëdhënien që krijohet përmes prallës. Do me thënë, është një marrëdhënie shumë intime midis fëmijës dhe të rriturit. Prallat hapin një derë shumë të madhe komunikimi në familje dhe të gjithë mund të mësojnë të komunikojnë edhe kënd vështrimet të ndryshme që kanë për gabimin ose për faljen, si kërkohet falja. Në përpralla gjëndet shumë mirë koncepti faljes, nërko që në edhe në përdiqme nuk gjëndet. Në bas ledzimit të prallës, është shumë rëndësishme që të mos ndaloj aty komunikimi, pa aty të filloj komunikimi, sepse aty e ndimon fëmijën të flasi që unë të rëmba shumë kur bardoshe ishte në mes të pyllit, ose të bëpytin si është jetosh vetëm me nënën dhe me gjyshin dhe pa mamin dhe pa babin. Dhe prindi gjeni mundësi për ti siguruar fëmijës që do përpiqen që kjo gjë të mos ndodhë, po dhe nëse ndodhë, do jetë e pjeshme. Unë mendoj që prallat mund të përdoren për të ndjekur ato parime që prindi dëshiron të ndjek, por për të formuar fëmijën që do. Për te prallave dhe dëshirave të prindit, duhet ndjekur prirja e fëmijës dhe duhet njohur fëmija. Gabimi klasik i prindit është të formoj fëmijën që dua, është të formoj fëmijën që fëmija është. Unë doftoja prindri që të besonin më shumë ke vetja e tyre. Nëse nuk din prallë ose nuk u kujtohen prallat, ti shpikin ato. Deri tani, nuk më ka ndodhur të kem dëgjuar një fëmijë të vetëm që nuk i ka qef prallat. Nëse një prind nuk bën gjëra me fëmijën, nuk flet me fëmijën, nuk kupton fëmijën, nuk gatuan me fëmijën, nuk del çuditi me fëmijën, nuk tregon prallat fëmijës, jep gjithmonë telefonin ose lë vetëm, ky prind e braktis fëmijën në mënyrë të vazhdueshme. Loja, pralla, aktivitetet e përditshme janë ato që një prind e bën prind. Nuk është problem dhe njëherë të bëhesh prind në terma të riprodhimit. Problemi vërtet është të jesh prind. Mirëmbrëma të nderuar miq të Radio Tiranës, kemi mbritur kështu përsëri në hapësirën tonë mes rreshtave për të gjithë prindrit që na ndjekin në këto çaste dhe jo vetëm. Këtë radhë do të flasim për fëmijët dhe gjumin. Shumë prindër e kanë, si të thuash, si një sfidë shumë të vështirë shpeshherë gjumin e fëmijës së tyre. Pasi nganjëherë madje ata e quajnë fëmijën të mbarë nëse ai është shumë i mbarë në zënin e ti të gjumit, si e zë gjumi, e zë lehtë, e zë vetëm, e zë në orarin e caktuar, gjithsesi, pse është kaq e rëndësishëm gjumi për fëmijën, pse është kaq e rëndësishme mënyra se si ta zër gjumi një fëmi, me kë do të flej, fëmija duhet të flej më mirë, sa orë duhet të flej, në cilën orë është e mira të flej, a duhet të flej në drek, dhe të tjera si këto, si gjithnjë në studio me psikologen Anila Sulcarova. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Anila. Në fakt, kur themi fëmijët dhe gjumi, mendja të shkon tek një gjë shumë e lehtë. Por në momentin që ti më njëherë kthehesh në marrëdhëniet për mua që kam fëmijë të rritur e hershme kur fëmijët ishin të vegjël, mendoj që më ka tingulluar shumë e vështirë pjesa e gjumit. Sepse me ziflinin. Gjumi padyshim që shumë i rëndësishëm vetëm për fëmijët, por edhe për ne. Do të thënë një natë pa gjumë për një të rritur, sigurisht që pasojat e nesërme janë të dukshme,
lodhje, nervozizëm, macerim, munges për qëndrimi, dhimbje koke. Mm-hmm. Dhe me thënë, gjumi është shumë rëndësishëm për ne të gjithë. Kultura e gjumit është një gjë që gjithashtu fillon në muajt e parë të jetës. Mm-hmm. Është rëndësishme kultura e gjumit? Është shumë rëndësishme kultura e gjumit. Vetëm për orët e gjumit, apo dhe më te? Edhe për cilësinë e gjumit, mm-hmm. edhe për ta bërë gati veten, kur bëhesh gati për të vjetur. Ka një rutinë para gjumit, mm-hmm. ka një higjienë para gjumit. Dhe duke i bërë të gjitha këto, çdo njeri, jo vetëm fëmijët, por edhe ne të rriturit, fillojmë të qetësojmë veten në mënyrë graduale. Mm-hmm. Sa më pak rutina të ketë, aq më i keq është gjumi, cilësia e gjumit, dua të them. Sa më pak rutina të ketë. Sa më pak mm-hmm. rutina të ketë. Për shkakun të gjitha studimet flasin që si për fëmijë dhe për të rritur, të paktën një orë para gjumit, nuk duhet parë televizor, tableta, kompjuter apo smartphone. Mm-hmm. Të me thënë është një orë rutina para gjumit që mund t'jetë bërja gati gjërave për nesër, higjena e darkës, leximi ndonjë libër, leximi ndonjë prallë, mm-hmm. bisedat të qeta të para gjumit, dhe këto ndihmojnë njeriu që trupi dhe trurit të jenë më në paqe dhe ta bëjnë gati për të vjetur. Kundrejt, një rutine të pa qartë, të pa përcaktuar, sipas humorit të prindit, sipas humorit të fëmijës, kjo e bën edhe gjumin më të vështirë për t'u arritur dhe më të keq, cilësisht më të keq për t'u bërë. Sa i rëndësishëm është gjumi për një fëmijë të vogël? Shumë i rëndësishëm për të gjithë, domethënë mm-hmm. për fëmijë të vegjël dhe për fëmijë të rritur. Domethënë mm-hmm. sipas pediatrëve, një fëmijë deri në 2 muajsh fle nga 10 orë gjysëm deri në 18 në ditë. Mm-hmm. Kuptohet, duke u zgjuar, duke fjetur. Pjesa më e madhe është gjatë natës, por edhe gjatë ditës. Deri në moshën 1 vjeç, 10 orë gjysmë deri në 14. Mm-hmm. Pra brenda vitit kemi një 4 orë që flet më pak, sepse sigurisht zbulon gjëra, është më kurioz, ndërvepron me tjerët, ha më shumë, fillon të lëviz, të rrinë ndonjë lëviz këmbëdore dhe fillon të ngrihet në këmbë, dalin dhëmbët e parë, domethënë mm-hmm. trupi i fëmisë në vitin e parë ndryshon shumë, ndërkohë që orët e gjumit rekomandohet që të jenë 14. Për fëmijë deri në 3 vjeç e rekomandueshme është 12 deri në 14 orë gjumë. Për fëmijët deri në 5 vjeç, 3 deri në 5 rekomandohet 11 deri në 13 orë gjumë. Ndërsa për fëmijët 5 deri në 12 vjeç rekomandohet 10 deri në 11 orë gjumë. Ndërsa për fëmijët mbi 12 vjeç e edhe të rriturit pastaj rekomandohet 7 deri në 9 orë gjumë. Natën të gjitha? Kjo varet nga njeriu dhe nga fëmia. Mm-hmm. Do me thënë, ka fëmi që mund të flenë natën dhe gjumi natës rekomendohet që tjetë ka që plot minimalisht për fëmijët 9-10 vjeç dhe jetë 8 dhe në 9 orë. Mm-hmm. Minimalisht. Mund të ketë fëmi që flenë 7 orë natën që si pas studimeve të nesëme në janë më aktiv, më të papërmbajtur, më pak të përqendruar dhe mund të flenë 2 orë në drekë. O, kam vërejë që prindrit, sidomos për fëmijët mbi 3 vjeç, insistojnë shumë për gjumin e drekës. Mm-hmm. Jo të gjithë fëmijët e duan gjumin e drekës. Është shumë e rëndësishme që ai të bëjë atë 11 orë gjumë që ka nevojë dhe mund ta bëjë gjatë natës, që do të mund të vihet herët në gjumë dhe të zgjohet të nesërmen të bëjë 12 orë gjumë, 8-8, 8-7, 11 orë gjumë. Pra ka fëmijë që e duan në një kohë të plot, sepse nuk flenë në drekë. Dhe sigurisht që fëmijët kur që nuk flenë në drekë, flenë më herët në darkë. Ndonjëherë kam vërejë që prindrit janë të fiksuar me orarin e drekës, se kështu duhet. Një duhet që zgjendet as sekundi. Do me thënë, çdo duhet për fëmijët e përcakton fëmija. Ka fëmijë që i zgjumi ku do të jenë gjumin e drekës, do të thotë që ai fëmijë ka nevojë të çlodhet, le ta lejojmë të çlodhet. Ka fëmijë që çfarë do që t'i bëjë nëna, gjyshja, motra, vllai për ta vënë gjumë, nuk flen në drekë. Mesazhi është i qartë. Ky fëmijë është natyra e fëmijës që nuk dëshiron të flërë në drekë. Dhe prindi me shumë modesti duhet ta pranojë këtë gjë. Nuk mund ta luftoj sepse duhet, më thonë zanjë, duhet. Ja, nuk duhet të këmbgul, domethënë për gjumin e drekës. Jo, janë rutina që secili nga ne i krijon vet. Mm-hmm. Ka dhe të rritur që ka nevojë të flenë gjumë në drekë. Ka dhe të rritur që nuk flenë gjumë në drekë. Domethënë siç ne të rriturit kemi nevojat tona dhe rutinat tona, ashtu dhe një fëmijë përcakton vet atë që ka nevojë. Dhe në këtë pikë duhet respektuar. Ajo që mbetet më shumë e rëndësishme është që fëmia të bëj sipas moshës orët e gjumit të plota. Kjo është pjesë më e rëndësishme. Gjumi të rrit, thoshin gjyshet tona. Po. Gjithmonë të kam dëgjuar aq shumë. Shiko, fli gjumë se gjumi të rrit. Shumë e vërtetë është kjo. Mm-hmm. Gjumi të rrit. Në fakt, ç'i bën gjumi fëmijës? Në fakt,
ka një hormon që quhet hormoni i rritjes, i cili e ka aktivitetin e tij më të madh gjatë natës. Është, domethënë, sekretohet gjatë gjumit dhe është shumë e nevojshme që fëmijët të flenë sepse kanë nevojë të shqyrojnë këtë hormon ndaj edhe gjumit të rrit. E thoshin gjyshet tona, në fakt shkenca thotë është hormoni i rritjes, është më e thjeshtë se sa një mit që gjumi të rrit. Gjithashtu gjumi bëhet i rëndësishëm për fëmijët jo vetëm që sekreton hormonin e rritjes, por edhe sepse minimizon hormonin e stresit. Edhe stresi nuk është koncept abstrakt, një gjë që vjen thjesht nga jashtë, lidhet me kortizolin që është hormoni i stresit që të gjithë ne kemi. Dhe një nga arsyet pse gjithë njerëzit kanë nevojë të flenë është sepse gjatë gjumit bie niveli i hormonit të stresit. Dhe duke rënë hormoni i stresit lejon trupin të çlodhet, mendjen të çlodhet, ul rrezikun për kolesterol, zemrën të punojë më qetë në kushtet e stresit të lartë, ne gjithë jemi koshient se si rreh zemra, që nga aritmit apo rrahjet e shpeshta përpara një provimi, përpara një vendimi të rëndësishëm, përpara ndoshta edhe një misioni. Hormoni i stresit është më i lartë se sa në fund të tij. Kështu që dhe një fëmijë, pavarësisht se mund të jetë foshnjë, le të themi që është në shtëpi, me hapjen e syçkave, sigurisht që i rritet dhe hormoni i stresit. Dhe hormoni i stresit jo gjithmonë ka kuptim pejorativ, që ka të bëjë me një stres. Po, ka rënë vetë pozitive, sepse përmes ti ne aktivizohemi shumë për të kuptuar. Do të thotë, hormoni i stresit na bën ne të hapim syt në mëngjes. Rritet niveli i tij, i cili është programuar që me linjen e diellit të ketë një rritje dhe ta bëj trupin dhe mendjen tonë më aktive. Edhe një foshnjë sa hap syt, fillon të shoh kërkavërdall, të kuptoj se si është situata, të shoh mamin, veshjen e mamit, flokët e mamit, aromat që kanë në shtëpi. Nëse ka njerëz të tjerë, nëse televizori është ndezur. Dhe në këtë moment hormoni i stresit është i lartë. Pra, sëmos një foshnjë e ka hormoni i stresit lartë sepse është përballë me gjëra shumë të reja dhe ka nevojë të kuptoj, të brendësoj, të mos ketë frikë të mësohet me to. Ndërsa gjatë gjumit është e rëndësishme që të flihet pikërisht që mendja e këtij fëmije të çlodhet, të pushohej në mënyrë që kur të ngrihet, të ketë aftësinë për të thithur më shumë informacion në mënyrë të paqet, sepse sigurisht që fëmijët gjithmonë mësojnë pavarësisht se si mësojnë. Kjo është për sa i përket gjumit të qetëson, gjumit të rrit. Gjumi të mençuron. Nuk ka e kam dëgjuar. Ka një teori që gjumi të shton intelektin, të arrit intelektin. Është e vërtetë kjo? Nuk e kam dëgjuar këtë, po unë di që kam lexuar studime që foshnjat edhe në gjumë mësojnë. Dhe në atë studim thuaj që në çdo 20 minuta të foshnjat, për shembull foshnjat 2 ditëshe, nxjerrin kanë pshirëtime. Do të thonë frymarrjet e thella që ne i quajmë pshirëtime. Dhe në fakt ai është një proces që ajo sapo e ka mësuar që po të marrë frymë thellë, keni parasysh që fëmia nuk frymarrje përmes hundës së gojës e ka mësuar sapo lind, jo në kur është fetus në barkun e nënës. Kështu që çdo pshirëtim aty fëmijë që zakonisht çdo 20 minuta është në fakt një proces të nxënë që fëmia po bën. Po mëson se sa mund të marrë frymë më fort se ç'mer zakonisht dhe mund ta nxjerrë më fort se ç'nxjerr zakonisht. Pra, gjatë gjumit ne mësojmë dhe këtë e di për foshnjat. Të mençuron, besoj që duke të qetësuar, ngrihesh të nesërmen edhe je më i qetë në vendimet që do të marrësh. Anglezët kanë një shprehje, sleep over it. Flinjën një natë dhe pastaj mendojë nesër këtë gjë, sidomos për vendime të rëndësishme. Gjumi prek edhe peshën dhe me peshën. Studimet tregojnë që fëmijët që flenë më pak se 9 orë kanë tendencë që të shëndoshen më shumë se sa fëmijët që flenë 9 deri 11 orë gjumë. Gjatë gjumit, një fakt interesant është që gjumi vret bakteret, mikrobet. Bakteret? Po, gjatë gjumit, çlirohet një protein që njifet si citoksin që e çliron trupi për të luftuar infeksionet, sëmundjet dhe stresin. Kjo është arsye pse për shembull gjatë virozave, ne jemi më të përgjumur, sepse trupi ynë përmes citokinës po lufton gjithë mikrobet dhe virozën që është në trupin tonë. Dhe kjo është arsyeja pse ne për shumë kur ngrihemi mbasi jemi paqefshëm, ngrihemi në mëngjes të lodhur. Pavarësisht se mund të kemi fjetur edhe 10 orë përtej normës, zgjimi është i lodhur sepse në fakt ajo që ka ndodhur në trupin tonë ka qenë një luftë vërtet. Nuk ka qenë një gjumë që qetë. Tjetër për gjumin, po fëmijët që nuk flen. Mjaftuar. Kam probleme me impulsivitetin edhe me përqendrimin.
Shpesher ka një keq diagnostikim të fëmijëve me çrregullimin e vëmendjes të hiperaktivitetit, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në përbot, sepse ndoshta profesionistët harrojnë të pyesin që sa orë fle fëmia në dark. Simptomat e fëmijëve që flen më pak se 9 orë në dark janë të ngjashme me fëmijët që vuajnë nga çrregullimi i vëmendjes dhe i hiperaktivitetit. Do të thotë janë shumë impulsiv, rrin shumë pak ulur, nuk arrin të përqendrohen, nuk arrin të kenë të ruajnë informacionin që sapo ju dha. Irritohen lehtë, mund të bëhen dhe agresiv. Dhe jo rallëherë ka ndodhur që fëmijët që kanë vendosur një ritual më të mirë gjumi, ti kanë ulur ndjeshëm këto simptoma, që do të thotë nuk është ADHD. Me këtë që njifet çrregullimi i vëmendjes dhe hiperaktivitetit, po është thjesht një fëmijë që nuk fle sa duhet në kohën e duhur. Gjithashtu studimet flasin që fëmijët që flen mbas orës 9, pavarësisht se është verë, se shumë prindër justifikojnë se është verë, edhe mund të flirtojë të nesërmen që nuk ka shkollë, flen më pak se 8 orë gjumë, dhe një fëmijë të flirtojë më pak se 8 orë gjumë nuk është shtodhur mjaftueshëm, hormonin e stresit e ka më të lartë. Në nivellet tjera, është më i ndjeshëm që janë më shpejt, është më pak i durushëm nëse i duhet të pres, përqendrohet më pak, ka veprime impulsive, mund bëhet agresiv dhe gjitha këto me radhë. Mes rreshtave. Mes rreshtave. Anila, jo rallëherë, prindrit e kanë, si të thuash, mision të vështirë vënien e fëmijës në gjumë. Kjo ka të bëjë me prindrit, apo ka të bëjë me vetë fëmijën? Varet, ka raste që ka të bëjë me fëmijën, ka raste që ka të bëjë me rutinat e prindrit, që i ndryshojnë shpeshherë. Do me thënë, kanë takuar shumë prindër të rinj që kanë vështirësi të vënë fëmijën në gjumë. Dhe sigurisht që jeta është shumë e ngarkuar dhe të shkosh në darkë në shtëpi dhe mos qetësosh dot fëmijën, kthehet në një stres më të madh, kështu që në ancarim më të madh. Edhe fëmia ka shumë të vështirë të qetësohet. Prindrit në këtë përpjekje për ta vënë fëmijën në gjumë i ndryshojnë shpesh herë rutinat e gjumit para gjumit. Në përpjekje për të gjetur ata të duhurën. Ndërkohë që një fëmijë ka nevojë që një rutinë të paktën ta shoh për 7 deri në 21 ditë, se vetëm ashtu mund ta kuptojë dhe brëndësojë. Sigurisht që kur vjen puna për rregulla, fëmia është rebel. Nuk është i ka qef, kryet çdo rutinë para gjumit që prindi fillon vendos dhe fëmia fillon i kupton që le të po të filloj të bëj banjë. I bie që të flër, dhe ndërkohë nuk do të flër, sepse është duke bërë diçka që është më e rëndësishme. Edhe ne, në këto momente nëse na thuhet do ikim të flëm gjumë, nuk kemi gati të flëm gjumë, kështu që mund të rebelojmë që nuk duam të flëm, kemi punë, marrim misionin një herë pastaj. Kemi takime të tjera, agjenda të tjera. Kështu që një fëmijë në mes të një aktiviteti fillon dhe i thuhet dhe jepet të paktën minimalisht 40 minuta kohë, optimalisht një orë kohë. Në këtë një orë, siç edhe u përmend në fillim të emisionit, është e rëndësishme që të fiken televizor, tablet, celular, gjithçka. Nëse ka abazhur në shtëpi të fiken dritat qendrore dhe qendrohet me abazhur. Do të thonë fillon krijohet i gjithë mjedisi që fëmijën e bën gati, para se ti thuash lër lojën ose mos bëj atë që e duke bër, krijon mjedisin rreth e qark dhe fëmia fillon e ndjen që është koha për të fjetur. Prindja thot disa herë, bërje e banjos mund të jetë pjesë e rutinës dhe thash që ka fëmijë që rebelojnë ndaj rregullave. Kur e kuptojnë që ky është një rregull dhe ky rregull paralajmëron gjumin, rebelojnë dhe fillojnë qajnë më shumë. A është të dëmshme të përdorësh një scent në kuadrin e kësaj rutine, siç është biberoni apo një diçka me thek ose një gjë tjetër që e lidhin fëmijët gjumi pikërisht me këtë gjë? Jo, nuk është e dëmshme. Biberoni është diçka tjetër. Ndërsa objektet që quhen objekte transicionale, në sensin që një objekt, një arush, një lëpurush, një çarçaf, një batanie, një astëk i veçantë që fëmia ka, mund t'i jepet me vete për të thënë tani do marrim edhe këtë shokun ton. Që ka një emër me siguri, edhe do shkojmë të qetësohemi, do flëm gjumë bashkë, do shohim ëndra të bukura dhe të gjitha këto. Domethënë ka edhe këto objekte në një kohë që mund të gjendesh diku pa këto objekte si bëhet për gjumin. Në fakt, nëse fëmia ka një objekt të tillë, prindi një nga gjërat kryesore që duhet marrësh objekti. Nuk mund ta lësh pa objekt. E rëndësishme është që nuk është i dëmshëm. Jo, nuk është i dëmshëm. Jo, nuk është i dëmshëm objekti. Madje nëse e ndihmon fëmijën të flirë, është okay. Është shumë okay. Pra rutina para gjumit është jashtëzakonisht e rëndësishme që i duhet dhën kohë vet dhe prindri duhet të ketë qetësinë dhe durimin e vet. Nëse fëmia fillon qan që rebelon që nuk do të lahet, i thotë okay, do të jap të pak më shumë kohë.
ne do lahemi, është e rëndësishme që ne të lahemi, sepse vazhdimisht ne do flim gjumë, ndërkohë që lahen mund të këndoj një ninull të lehtë, me zë të butë, duhet them. Mund të ta ti flas qetësisht për ditën e vetë, mund ta pyes se si ka qenë dita e fëmijës, që të bëhet një kështu biseda e para gjumit. Dhe pavarësisht moshës, është shumë e rëndësishme leximi i prallave. Do të thonë, prallat e ftojnë fëmijën të fantazojë, të ëndrrojë për atë që po i thot prindi ose për atë që po i lexon prindi. Në momentin që fëmia futet në këtë botën e fantazive, shumë kollaj shkoi në botën e ëndrave dhe të filloi të shohë ëndra natën. Pse fëmijët qajnë natën? Jo të gjithë fëmijët qajnë natën. Pse disa fëmijë qajnë natën? Duhet parë me moshë. Domethënë, ka fëmijë që nëse janë nën 1 vjeç që kanë rutinat e tyre të ndrimit apo të ushqimit që çohen natën sepse kanë nevojë të pijnë. Ndërsa mbi moshën 1 vjeç, domos kur është hequr gjiri dhe është ndërprer ushqimi natës sepse ka filluar ai që quhet ushqimi i fortë, duhet parë pse qajnë natën. Një nga arsyet pse fëmijët domos nën 1 vjeç e gjysmë apo 2 qajnë natën është që prindrit e nxjerrin nga krevati. Dhe fëmija dëshiron të flirtojë me prindin, i del gjumi, e ndjen e kupton që nuk është me prindin, fillon qan se dëshiron të jetë me prindin. Do ishte edhe një pyetje fakt kurse për shtatshme që fëmijët flen vetëm. E në traditën shqiptare ka qenë që fëmijët deri vonë flinin me prindrit. Dhe vonë pastaj erdhi informacioni. Shikoj se bota i mban në dhomën e vetë që jo, nuk është puna e botës, meqë bota është më emancipuar, është çfarë fëmijës i bën mirë, fëmijës i bën në fakt mirë. Të flirtojë vetëm, të flirtojë vetëm. Po. Brënda mundësive në dhomë vete, nëse prindrit nuk e kanë këtë mundësi, për një mjë arsye, të paktën në krevatin e vetë. Dhe në qëmosh, ose në qëmosh duhet të dalë vetëm? Ka disa qasje. Njënë për tyre thotë, sa po lindë, fëmija fle në krevatin e vetë, në nëzgjohet e merë, e vë në gji, ose u shqen me formullë, dhe vësërish në krevatin e vetë, dhe këta prindër e kanë shumë të lehtë më vonë, ta mbajnë fëmijën në krevatin e tyre dhe kjo ndarja bëhet më kollaj. Ka një qasje tjetër që thotë paktën deri në 6 muajt e parë të jetës fëmia ka nevojë të flirtojë me prindrit për të ndier sa të mësohet me rutinat e natës, që të ndiej ngrohtësinë e prindrit, erën e prindrit, të ndihet më i qetë natën. Ka që thonë që duhet ta lësh që në fillim në dhomë vetë, po kjo mundet? Po, po, po. Ka shumë qasje që thonë. Që i porsalindur? Që i porsalindur dhomë vetë, blen nga ato kamerat që dëgjon nga dhoma në dhomë. Dhe kur prindi dëgjon fëmijën që është duke u grindur apo është duke qarë, shkon dhe merë, i vë gjirin apo formulën atë që fëmija ka nevojë, ose qetëson sepse mund të edhe një ndër e ke qenë atën. Është e shëndetshme kjo? Cila? Më duket pak e tepruar që në moshë aq të vogël, a them që duhet jetë bashkë të ndjerë në nëse... Ka qasje, do më të një qasje, thotë, një qasje, thotë që jo, nuk është ka që nevojshme, nëse e ka pasur nënën gjatë kohës aty, gjatë ditës edhe është një fëmijë i qetë, mund të flirtojë dhe vetëm. Do më thënë, e dëmshme nuk është. Kjo është pasaj dhe në varësi të prindërve. Ndërkohë që ka fëmijë që më shumë natën çohen dhe qajnë se duan të flenë me mamin dhe me babin, ose se ju del gjumi dhe duan muhabet, sepse kur zgjohen dhe kuptojnë që prindi nuk është atje, sigurisht hormoni i stresit rritet në mënyrë të menjëhershme dhe i alarmohet dhe ngrihet dhe qan shumë. Prindrit të lodhur, të përgjumur sigurisht përpiqen ta qetësojnë, por pastaj dështojnë dhe marrin në krevat. Ka dhe që flasin natën. Sikundër ka dhe të rritur që flasin natën, sa më stresuar të ketë qenë dita e prindit apo e fëmijës. Aq më shumë gjasa ka që ai fëmijë ta artikuloj gjatë natës ose të bërtasë gjatë natës. Por jo gjithmonë ka të bëjë me problemet, është me natyrë, natyrë gjumi. Po kur fëmia ngrihet në gjumë, sonambul. Me elemente të paktën të sonambul. Duhet folur me mjek pediatër. Ka fëmijë, domethënë në një studim thoshte që deri 40% e fëmijëve çohen natën dhe kanë shenjat të sonambulizmit. Dhe është për të parë rast pas rasti, po sipas këtij studimi, sonambulizmi tek fëmijët kalon në një moshë të caktuar. Domethënë mund të shihet si pjesë e zhvillimit momental. Dhe jo për të parë me shqetësim. Dhe faktikisht është që nëse ka një 40% të fëmijëve nën 8 vjeç që ecin natën në mënyrë të pavullnetshme dhe sigurisht që nuk e mbajnë mend atë, kjo gjë fillon të bie, sidomos mbas pubertetit. Do të thotë që ka shumë pak përqindje të rriturve që vazhdojnë e bëjnë këtë gjë. Nuk ka shkaqe serioze që të kanë të bëjnë me gjendjen e ditës së fëmijës? Jo, nuk ka të bëjë shumë me gjendjen e ditës së fëmijës kjo gjë. Megjithatë mjekët pediatër do rekomandojnë atë që duhet bërë në këtë rast, se sigurisht që unë do i sugjeroj që ta ndiqni ke një mjek pediatër.
të pyesin të paktën për këtë gjën. Nëse fëmija trëmbet natën në gjumë, çfarë duhet bëj prindi? Ta qetësoj. Duhet ta qetësoj. Mendoj që vetëm duhet ta qetësoj dhe pastaj ta pyes për çfarë ndodhi në ëndrrën e tij. Nuk para kam dëgjuar që prindrit kanë kulturën të pyesin fëmijën për ëndrrat, apo ndonjë ëndër si ishte ëndra jote. Dhe fëmijët çojnë ëndra që foshnjë. Sigurisht foshnjë nuk mund ta thon atë, por duke u rritur avash avash dhe prindi duke i thënë çfarë ëndre pa që t'i japi dhe atë kontekstin abstrakt të ëndrrës, se ëndrat nuk janë me element që bin lidhje gjithmonë, ëndrat janë me element që ne kur zgjohemi dhe e habiçme çfarë ëndra pash, sepse simbolet në jetën e përditshme nuk bëjnë lidhje. Një ditë para emisionit e kësa bisedoja me një nën për temën e sotme, më tha që djali im 3 vjeç e gjysmë në gjumin e drekës çoi duke qarë dhe nuk shpjegonte kurrë se pse qante. Dhe qante gjatë pa shpjeguar kurrë. Por çfarë ke që qan, ai vazhdonte qante pa thënë arsyen. Dhe sot e kësaj dite ajo më tha që të lutem sikur ta bësh çështje emisioni, sot e kësaj dite unë nuk e di që djalin e ka tashmë të rritur, nuk e di pse qante djali. Ajo që duhet të thënë është që nga mosha 3 deri në moshën 7 quhet mosha e zhvillimit të frikërave. Do të thotë fëmijët në këtë moshë fillojn frikra të ndryshme, të cilat i besojnë dhe i vuajnë ato. Prindrit duhet të jenë aty për ta ndihmuar të kuptojë që është vetëm një frikë dhe të kesh frikë diçka nuk do të thotë që është fakt, sidomos kur ka frikë nga fantazmat, frikë nga errësira, dhe që s'i ta shpjegojnë. Dhe që s'i ta shpjegojnë. Kështu që ndoshta është momenti që prindrit fillojnë të shpjegojnë frikën si koncept, çfarë është edhe si shfaqet. Kështu që më ngjan që kjo zonjë, fëmija e kësaj zonje në gjumin e drekës duhet të ketë parë në ëndër që lidhet me frikën e tij dhe ka shkarkuar duke qarë. Dhe në fakt, jo të rralla janë rastet që raportojnë që gjumi i drekës i bën të shohin ëndra me ankth ose ëndra të këqija. Pra jo të gjithë njerëzit e përjetojnë mirë gjumin e drekës. Kështu që dhe kjo duhet parë, por për këtë duhen lexuar studimet të tjera. Një gjë është e rëndësishme që gjumi i drekës nuk është as i dëmshëm dhe as i mirë, po varet nga fëmijët. Eksakt. Është ndiqni fëmijën tuaj, nëse fëmia juaj ka nevojë të flërë në drekë, shumë mirë. Nëse fëmia juaj nuk ka nevojë të flërë në drekë, atëherë nuk ka nevojë të flërë në drekë, sepse vetëm rrisni zhvilloni një konflikt në familje të panevojshëm. Ai fëmijë mund vizatojë në atë periudhë, mund të luajë në atë periudhë, mund të zhvillojë një hobi që ka në atë periudhë. Është okay, nuk ka nevojë. Jo domosdoshmërisht vajte ora 1 dhe në orë 1 fëmia të flen. Po sa i përket zhurmave gjatë kohës që fëmijët flenë. Përgjithsisht në një familje me fëmijë të vegjël fillon të përshpëritet gjithkohon që fëmia fle. Si në fakt duhet? Edhe kur flenë i rritur përshpëritet. Është okay. Po jo aq sa për një fëmijë. Varet, kam përshtypjen që përshpëritet kur fëmia është i vështirë për të fjetur. Dhe prindi ka hororin që do zgjohet fëmia. Po vërtet. Ka fëmijë që mësohen të flen, sidomos sa kanë nevojë të flen, nuk kanë nevojë se janë makinë, se janë plazh, se janë në dasëm. Flen. Nuk ka rëndësi fara ka orkestër aty as ka orkestër. Dhe ka fëmijë që e kanë gjumin shumë të lehtë që me zhurmën e parë, sidomos kur janë mësuar të flen në qetësi absolute, do të reagojnë. Është dhe kjo me fëmijë. Dhe fëmijët si çdo njeri e përshtasin gjumin sipas rrethanave. Pra e kanë pa ndonjë arsye të veçantë gjumin të tillë me zhurmë apo jo? Jo, jo. Siç ne të rriturit mund ketë net që e kemi gjumin e thellë dhe nuk ndiejm sekondë këtë javë nuk ndiej as tërmeti orës 4 për shkak nga disa, u ndje. Kështu që fëmijët janë senë të rriturit në këtë pikë. Ka momente që flen thellë edhe çfarë do të ndodhë nuk zgjohen dhe ka momente që flen flet edhe jotil gjumi me njëherë. Në që se një fëmi vazhdojnë djeti vështirë me gjithë përpjeket e prinderve për të pasur të lehtë gjumin, për të zëmë dhe për të fjetur me orë të gjata. Që se aji është i vështirë gjatë gjithë kësaj periude, sa mund të dëmtohet një fëmi tjilë? Fëmijët që kanë vështirë si të flenë dhe prindrit kanë tentuar që për periudat të gjata kohë, të aplikojnë të rutinat e darkës, le të themi ka provuar të paktën për 7 deri 21 ditë një lloj rutine në darkë dhe fëmia nuk bindet. Kam përshtypjen që fëmia ka nevojë vërtet të konsultohet me një pediatër për të parë nëse mund të ketë ndonjë çrregullim të ndonjë forme, siç mund të jetë çrregullim i vëmendjes i hiperaktivitetit, se këta fëmijë kanë më shumë vështirësi për të qetësuar dhe flenë më pak gjatë natës. Janë fëmijët që flenë, mund të flenë orë 1 natës dhe zgjohen 6 mëngjesit. Po kjo është diagnozë. Pra, nëse prindrit kanë pasur durimin për të aplikuar rutinën e darkës për një periudhë gjatë kohë dhe fëmia nuk nxën, nuk pranon asnjë nga këto,
kam përshtypjen do të folur me një mjek pediatër për të parë diçka, nëse ka diçka që nuk shkon, ose duhet prindrit vetë punojnë me veten e tyre, sepse gjatë aplikimit të këtyre procedurave të rutinës para gjumit, prindrit duhet të jenë të qetë. Sa më shumë nervoz të bëhet prindi, sa më shumë i lodhur të jetë prindi, aq më vështirë bëhet për fëmijën të qetësohet. Nëse fëmia shikon që prindi vetë acarohet, trëmbet. Mund ta shfaq me dhunë, duke i quajtur, duke hedhur gjërat, po është i trëmbur, është një formë që po thotë jam i trëmbur dhe qetësohu, lutem. Sidomos kur qan fort, është po aq i trëmbur, është vetëm një gjuhë që ne njohim kur jemi shumë të trëmbur, e qara, e vërtitura. Kështu që ndoshta është momenti që prindi vetë të mësoj disa teknika vetëqetësimi gjithashtu, që të ndihmoj fëmijën të qetësohet. Ajo që unë do doja të shtoja është që shumë prindër, dhe mos kur e vën fëmijën në krevat më vete, duan të aplikojnë që fëmija të flerë më vete, dhe fëmija e ndjen, edhe kjo do kohën e vetë. Dhe me thënë do të pak të një javë durim, që në nësarë që fëmija zgjohet, në nëna dhe babaja, se janë të dy po aq të rëndësishëm, të zgjohet dhe të jetësoj fëmija në krevatin e saj, ku është fëmija, dhe jo në krevatin e prindërve, sepse këto janë ato luftrat e vogla që prindrit fillojnë humbasin shumë herët. Dhe që duhet të mësoj limitin dhe prindi, që ky është një rregull që ne do ta zbatojmë, dhe unë nuk çdoj pavarësisht, nuk dorëzohem për pavarësisht lodhjes, edhe që ti pavarësisht dëshirës që ke për të qetur me mua, duhet mësosh të flesh vetë. Domethënë, dhe to teknika sipas literaturës mund të fillojë që 3 muajsh. Domethënë, sidomos kur fëmia flen në krevat më vete dhe fillon zgjohet gjatë natës. Mbas moshës 3 muajshe, prindi jo gjithmonë mund të reagojë më një herë kur dëgjon të qarat e para, sepse në këtë moment fillon të zhvillohet ajo që quhet vetëqetësimi i fëmijës. Se cili nga ne ka mënyra që vetëqetësohet në kushte kur ndihet vetëm, ndihet i trëmbur. Te fëmia në momentin që fillon mbi 3 muaj të zgjohet natën dhe të qaj, prindi mund ta zgjas pak kohën e reagimit. Pra, nga e qara e parë e fëmijës të paktën presi 2-3 minuta. Se fëmia në këtë moment fillon të mësojë të qetësojë veten, kupton ku është, shikon atë dritën që ka ke dhoma, shikon lodrat që kanë dhomë. Dhe sa më herët të fitojë fëmia shprehjen e vetëqetësimit, aq më i Zoti bëhet më vonë jetë. Sa më pak prindrit ta ndihmojnë fëmijën të vetëqetësohet, aq fëmijë më i vështirë do bëhet kur të rritet. Do presi gjithmonë të qetësohet nga të tjerët, që zgjidhin të japin të tjerët dhe mos prodhoj asgjë vetë. Meqense mënyra e vënies në gjumë të një fëmije është plotësisht në dorë të prindërve. Plotësisht kanë pjesën e tyre të rëndësishme. Mënyra se si po, e përdorin. Po, ka dhe fëmijë që flen lehtë, domethënë mund të thuash që do ikim të flemë, bëhem mbyllen dritat, bëhet televizori, pra normal lehtë gjë. Ka fëmijë të vështirë. Mënyra se si prindrit tentojnë për të vënë një fëmijë në gjumë ndikon psikologjikisht tek një fëmijë në rritjen e tyre. Gjumi është shumë i rëndësishëm, e tham. Nëse rutina e vënies në gjumë të fëmijës është e menjëhershme, se mbaroi filmi, se prindi mbaroi artikullin që kishte për të bërë, se prindi mbaroi punët e veta, dhe i thot tani hajde flem gjumë, vajte koha për të fjetur gjumë, marrëdhënia që fëmia krijon me gjumin mund të jetë pak jo e qetë. Gjumi është një proces që duhet shkuar me qetësinë që i duhet për të fjetur qetë. Pra duket si një moment shkëputje e menjëhershme nga realiteti i fëmijës. Dhe këta fëmijë, në fakt, marrin më shumë se një orë për të fjetur, sepse pikërisht një orë përdorin për të vetë qetësuar, që të flënë, atë që prindi duhet të kishte bërë me fëmijën, fëmia e bën vetë. Anila, të falenderoj shumë për gjithçka për çollë, për prindrit që na ndjekin dhe jo vetëm ata, për mënyrën se si duhet ta vënë një fëmijë në gjumë dhe se sa i rëndësishëm është gjumi për fëmijët e tyre dhe mënyra se si krijohet marrëdhënia midis prindërve dhe fëmijëve që duhet të flenë. Falenderoj shumë. Faleminderit juve. Ne mbritëm në sekondat e fundit të emisionit tonë. Falenderoj shumë që na ndoqët së bashku me Blendin në studio. Ju urojmë të kaloni një mbrëmje të këndshme. Mesrreshtave. Mesrreshtave. Për prindrit e mirë. Ata që gabojnë. Ata që pyesin, ata që dështojnë, mes rreshtave, prindrit dhe fëmijët, për një rrugëtim të shëndetshëm. Mes rreshtave, nga Kozeta Hoxha dhe Anira Sulcarova. Ideja Valbona Sulce, krye redaktore Ermenita Stafa. Mes rreshtave, mes rreshtave.